Look what happened. Is this crazy? Liderët e Kosovës me zi presin të bashkëpunojnë me Donald Trumpin, i cili do t'jetë presidenti 47 i shteteve të bashkuara të Amerikës. Kështu u shprehen edhe presidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti në urimet për republikanin që e mposhtin e zgjedhjet demokraten Kamala Harris. Mezi po pres të punoj me administratën e re për t'i thelluar mëtej lidhjen ton unike dhe aleancën strategjike. Zoti e bekoft Amerikën, liderën e botës së lirë. Edhe Kurti e përmendi aleancën me Amerikën në urimin për Trumpin, me gjithse partia e ti levizia vetëvendosje e preferonte Harrisin për presidente. Urime president Donald Trump në fitoren tuaj elektorale. Shëbaja është aleate kyqe, mike dhe partnere e Kosovës dhe presi me padurim të punojmë së bashku për përparim dhe pace. Fitoria republikanit u përshëndet edhe nga opozita kosovare. Trumpin e ka uruar për fitoren edhe kryeministri Shqipërisë Edi Rama, i cili gjithashtu falenderoj presidentin aktual të Shëbaz Joe Biden për bashkëpunimin. Pres me knatësi privilegjin e madh për të punuar me presidentin e 47 për të thelluar me tej partneritetin tonë për paqe, prosperitet dhe progres të mëtejshëm. Sekretari për gjithshëm i NATO-s Mark Rutte shkroi se me presidentin e ri Amerikan do të punojnë për ta përparuar paqen përmes forcës në NATO. Leadershipi i tij do të jetë përsëri kyç për të mbajtur aleancën tonë të fortë. Rezultatet e zgjedhjeve pritet të ndikojnë në politikat globale kur bota përballet me tensione në rritje dhe sfida të sigurisë. Andaj, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se çasja e Donald Trumpit në çështjet globale mund të sjellë paqen në Ukrainë. If we have a win, I think